Shqiptarët e kanë besuar më shumë qeverisë, parlamentit dhe institucioneve ndërkombëtare mes viteve 2015 dhe 2017, sesa midis viteve 2017-2019. Të dhënat janë bërë publike në sondazhin e kryer nga ISDA Support Project, të financuar nga qeveria italiane, qeveria austriake dhe UNDP. Spikat në këtë sondazh niveli i besimit në gjyqësor, prokuroria dhe gjykatat, i cili është rritur përgjatë viteve të fundit, edhe pse këto institucione perceptohen si më pak të besuara. Sondazhi tregon një rënje të perceptimit qytetar ndaj praktikave të transparencës dhe llogaridhënies në nivel qendror, ashtu edhe vendor, që prej vitit 2017 përqindja e qytetarëve shqiptar që perceptojnë qeverinë si llogaridhënëse ka rënë me 11% për qeverisjen vendore dhe me 8% për qeverisjen vendore, 31% në 2019-ën për të dyja. Ndërsa roli në kërkesën e llogarisë ndaj qeverisë nga avokati i popullit dhe partitë e opozitës ka pësuar një rënje përgjatë viteve 2016-2019. Për partitë e opozitës, luhatjet ndër vite janë 51% për 2016-ën, 54% për 2017-ën, 43% për 2018-ën dhe 42% për vitin 2019. Të gjitha të dhënat për vitin 2019 tregojnë se qytetarët shqiptar besojnë se organizatat ndërkombëtare, 78.9%, janë më efikase për llogaridhënien nga qeveria në krahasim me institucionet në vend, ndër të cilat renditet i pari kontrolli i lartë i shtetit me 63.7%, i ndjekur nga parlamenti me 53.4%. Gjithashtu për vitin 2019 të dhënat tregojnë se pjesa më e madhe e qytetarëve shqiptar e perceptojnë korrupsionin në nivel të ulët 87.5% dhe korrupsionin në nivel të lartë 85.2% si fenomene të përhapura ose shumë të përhapura në shoqërinë shqiptare. Të pyetur mbi përvojat personale në vitin 2019, 15% e shqiptarëve kanë qenë dëshmitar të korrupsionit në nivel qendror dhe 25.2% në nivel vendor.